Momenti kur 50.000 euro paguhen nga sekseri Petraq Dashi tek bashkëshorti i gjyqtares Odisej Andrea, që rezulton të jetë dhe këshilltari i Komisionit të Sigurisë në Kuvendin e Shqipërisë, është filmuar nga strukturat policore me urdhër të kryeprokurorit Lalla. Ka qenë një strukturë e grupit të vëzhgimit pranë policisë së shtetit ajo që ka fotografimin dhe filmimin e personave që kanë kryer dhënien e parave. Për të zgjidhur çështjen, ndërmjetësi ka ofruar të japë ai paratë për llogaritë Ilia Çabirit dhe Eleni Litos, të cilët janë pala përfituese në proces gjyqësor. Për këtë çështje është ofruar edhe tokë ku çifti Andrea do ishin pronar në këmbim të vendimit gjyqësor, por ky propozim është refuzuar nga bashkëshorti i gjyqtares dhe vetë gjyqtari Andrea. Dashi ka ofruar paratë e tij dhe ka nënshkruar një kontratë notariale me përfituesit e pronës, të cilët ishin në pritje të njohjes së pronësisë për 40 hektar tokë në Sarandë. Sipas prokurorisë, provohet se tre shtetasit, Ilia Çabiri, Eleni Lito dhe Petraq Dashi, do të jenë përfitues të sipërfaqes së tokës që kërkohet të kthehet në favor të trashëgimtarve të ish-pronarit të pretenduar, dhe se këta persona janë interesuar drejt për drejt në lidhje me ecurinë e procesit gjyqësor në gjykatën e lartë. Nga hetimi provohet se këta persona bisedojnë në mënyrë të qartë në lidhje me shumën që duhet të paguhet për efekt të procesit gjyqësor, për shumën që duhet të kontribuojnë dhe personat e tjerë trashëgimtar të ish-pronarit.